Një magazin e mbushur me materiale elektrike dhe hidraulike u përfshin nga zjarri pas ditën e sotme në Durrës. Edhe pse forcat zjarfikse mbërritën në një kohë të shkurtër, betejë me flakët nuk ishte e lehtë, dhe ajo zgjati mbi një orë. Por zjarri i fuqishëm që ishte përhapur në gjithë ambientin, shkrumboi të gjitha materialet dhe objektet e tjera që ndodheshin brenda. Dëmet llogaritën në miliona lek, ndërkohë që policia po heton mbi shkaqet e rënjes së zjarrit.